një fakoqerës talet me qend afrikan. Qend afrikan janë egërsira dhe sillen si të tilla, pra nuk kanë në mendje të argëtohen. Por fakoqerës me sa duket ka ndryshuar shumë kohët e fundit. Imaginoni, është një kafsh shumë e shpejt, sidomos kur vë turbon, s'ka kush e ndalon. Dhe përveç kësaj, është arrogant dhe si që thash, talet me kafshet e tjera. Eksaktësisht ajo që po shihni këtu në këtë video. Fakoqerus pasi pa disa qenë të egër, pa pritmas vendosi që të shkonte atje, tek ata. Aktivizoi kompresorin e tij turbo dhe vendosi të tërhiqte vëmendjen e shokëve të tij të xhunglës në një formë artistiko spektakolare. Çudia është se ai e di mirë që kjo shaka është me rrezik, por prapse prap nuk ka frikë dhe tallet me qenë të egër. Mos mendoni se me këto këmët e prasme kështu të shtremura nuk vrapon dot, jo, jo. Madje fakoqerus bën disa lëvizje vërtet të shpejta dhe mahnitse. E kështu, ky kingu tërhoqi vëmendjen e qenëve të egër, duke shkuar aty mes tyre. Qenët u habitën sepse ishte një shfaqje e papritur. Për më tepër, mu aty, në mes të territorit të tyre. Ndoshta qenët nuk po u besoni syve, ose ndoshta kanë menduar se fakoqerus ishte ofruar vullnetar për vaktin e drekës. Por ajo që ishte akoma me pabesueshme, ishte fakti se fakoqerus qëndronte aty mes tyre mjaft i qetë. Pas i vështruan njëri tjetrin, qent u ngritë në këmbë, dhe njëri nga ta u afrua nga dalë për të parë mirë nga afër, se mos ishte në një dordolec ose në një kameraman i kamufluar. Ndërko, të tjerët u përgatitën psikologikisht për drekën. Por ata nuk e kishin kuptuar se fakoqerus po tallej, sepse sa po ju afruan, kingu i futi marshin e pes dhe gazi që i dha, krijoi një plurë kaq të madh sa i befasoi qent. Pastaj, fakoqerus e mbylli shfaqen duke parkuar me të prasmet në një tunel të nëndeshëm. Mendonit se kafshët nuk talleshin? Mund t'jesh i fortë sa të duash, por dinakëria dhe shpejtësia dominon.